konflikti mes identiteteve. Dikush është duke shfrytzuar dobësimin e muslimanëve në gjirin e popullit shqiptar, që të tërë thekson pjesë të krishterizmit si bazë të identitetit kombëtar shqiptar. Pra debati mes asaj se identiteti kombëtar a është oksidental, apo është oriental, a është perëndimor, apo është lindor. Kyte i theksim shihet në shumë veprimet e një pjesë që konsiderohet elit e popullit tonë, qëftë ajo intelektuale, apo ajo politike. Të shohet të përmendi vetëm disa fenomene që ndodhën shqyqerin tonë kosovare për të pa një diskriminim që i bëhet muslimanve edhe pse ata përbëjnë shumicën e popullit tonë shqiptar, po sidomos në Kosovë. Një, mungesa e elitës politike dhe intelektuale në xhamit e muslimanve së paku formalisht dhe në festat e tyre të mëdha. Përballë kësaj, pjesëmarrja e shumë prej tyre në meshat dhe festat e të krishterëve. Ky dallim dhe diferencim padyshim se krijon antagonizëm në shoqërinë shqiptare dhe krijon një fobi ndaj tyre dhe radikalizëm të muslimanëve. 2. Iniciativa për ndërtim të katedralave të mëdha duke rënuar shkolla dhe pengim i ndërtimit të qendrave islame të cilat në vete do të ngërthejnë shumë projekte të rëndësishme për një metropol. Është interesant për të përmendur se si përkras të këtyre iniciativave të për ndërtim të katedralave gjen një sër emrash musliman intelektual, kurse në përkrahje të iniciativës për ndërtimin e qendrës islame nuk gjen askënd për ta përkrahur atë. 3. Hapja e shkollave me propavi fetare krishtere dhe pengimi i muslimanëve me shamie të ligjërojnë apo të studionë në shkollat shtetërore publike që financohen nga tatimet dhe kontributet e popullit tonë. 4. Mungesa e pranisë së figurave fetare islame në median shqiptare apo festave të ndryshme fetare, qoftë në atë shtetërore apo private, dhe shumë herë kur marrin pjesë nxirren sikur të jenë fajtorë të shumë anomalive dhe defekteve që ndodhin në shoqërinë tonë. Kurse në anën tjetër, në median tonë zënë vend shumë të madh festat e reja që janë as pak kompatibil me identitetin tonë kombëtar e fetar, si kur është dita e shtrigave apo Shën Valentini. 5. Në bisedime që për statusin e Kosovës në vjetëre, interesimi me ngulmë dhe prekupimi i serbëve për kishat, manastiret dhe pronat e tyre, po u tërtuar as pak dhe pa ndonjë kompleks, kurse mungojnë përfaqësuesit e Bashkisë Islame për të treguar dëmin që janë bërë objektive islame gjatë luftës në Kosovë dhe kërkesa për dëmsh problem dhe renovim të këtyre objekteve. Normalisht këtu mund të jashtojmë edhe atë që si parull që përsëritën shumë herë serb dhe normalisht disa herë edhe shumë gazetarë shqiptarë në Kosovë se vallë djem në mjeka apo vajzat me shamie mund të jenë pengesë e statusit final të Kosovës që normalisht janë thjesht parulla apo janë maksime të fabrikuara dhe normalisht nuk janë reale sepse të huajt, do të thotë perëndimi Evropa dhe Amerika kur kanë hyrë në fillim në 99-ën dhe kanë bombarduar Serbin, ata kanë ditur se janë duke vepruar për të ndihmuar një popull musliman. Edhe kryetarët e Amerikës shpeshherë kanë përmendur si fakt se kur janë mbrojtur nga teoria se ju jeni në luftë me Islamin, jo me terroristët sikur se ju i emërtoni ata, ata kanë thonë se na nuk kemi luftë me Islamin dhe musliman, për shkak se na u kemi ndihmuar popujve musliman sikur se janë në Kosovë dhe në Bosnjë. Andaj ata e dinë se shqiptarët në Kosovë janë musliman dhe këtë sado që tenton të shtirësh tjetër, ata e dinë realitetin e popullit tonë, e dinë se 90% në Kosovë janë musliman dhe ky realitet nuk mund të fshihet, sepse ata kanë institute të ndryshme të hulumtimit, të mendimit publik dhe institute të ndryshme të hulumtimit të fetarizmit të një popull dhe çdo deklarat, do më thonë që mund të jep dikush në këtë drejtim, nuk mund të jetë e sakt edhe nuk mund të refuzon apo kundështon teorin e hulumtuazve dhe shkencarët të ndryshme që kanë bërë studime dhe hulumtime me dekada jo, do më thonë për një kohë të shkurtër.